patëm një diskutim të gjatë, po shumë të mirë, me kolegjin e kryetarëve të Partisë Demokratike, cili përbëhet nga 71 kryetarët e degëve të partisë, mbi organizimin e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike në datën 18 dhjetor, ora 11 në Pallatin e Kongreseve. Dua të ndaj me ju frymën e lartë bashkëpunimit që përcolli se cili prej kryetarëve të degëve. Sigurisht që dua të jem transparent me ju dhe në përmjet jush me opinionin publik, me përjashtim të 5 kryetarëve të 5 degëve të cilët e raportuan për një shqetësim në degët që drejtonin, pra 5 nga 71 kryetarë degësh, e gjithë pjesa tjetër e kryetarëve degëve prezent në mbledhje, gjatë fjalës tyre, konfirmuan frymën e bashkimit që përcjell Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike i 18 dhjetorit 2021. Dua të ftoj çdo antar të Partisë Demokratike që të mos shqetësohet nga lajmet e rreme dhe deklaratat dashakeqe se ky kuvend do të jetë kuvendi i përjashtimit të demokratëve që mendojnë ndryshe apo demokratëve që do të marrin pjesë në mitingun e thirrur nga Zoti Berisha në 11 dhjetor. 18 dhjetori, Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike nuk është për të përjashtuar demokrat, është për t'i bërë gjithë demokratët bashk në kuvendin e tyre kombëtar. Frymën e përçarjes dhe të ndarjes për fat keq gjatë këtyre 2 muajve e ka përcjell vetëm Zoti Berisha, dhe qëndrimet e ti kundër rregullave tona të bashkëtesës që janë miratuar nga Kuvendi Kombëtar dhe që përbëjnë statutin e Partisë Demokratike. Prandaj kam një apel për secilin prej kolegëve të mi që flet sot për përjashtim të 500, 1000 apo ku diun se sa antarëve apo demokratëve, që të qetësohet, të marrë frymë thellë dhe të mos i fry zjarrit të përçarjes. Statutin e Partisë Demokratike nuk po e shkelin antarët e Partisë Demokratike. Statutin e Partisë Demokratike, për fat keq, po e shkel njohësi më i mirë i statutit, Sali Berisha. Besoj, ju jeni ndjeni deklaratave publike të kryetarit Këshillit Kombëtar, që Sali Berisha ka qënë i qëndrimit që si pas statutit partisë, në shkrimet e aq delegatëve të kuvendit sa që janë mbledhur, do duhet dorëzoheshin tek sekretariati i partisë. Se kush ja ka ndryshuar mendjen Sali Berishës dhe për çfarë arsye e ka bërë këtë ndryshim, do duhet t'ia shpjegoj vetë opinionit publik. Dua absolutisht të ripërsëris se kjo është koha që demokratët të mos përdoren si mish për top për të mbrojtur interesin personal të askujt. Partia Demokratike nuk do të bëhet dhe nuk mund bëhet mburoj e askujt që kërkon të izoloj, të armisoj dhe të shpall të padëshiruar nga aleatët tanë strategjik. Vendimin nuk e marë sigurisht asun dhe as kusht tjetër, e marë në institucionet e partisë, dhe prandaj dua të konfirmoj sot se më 18 dhjetor është Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike si mundësia që gjithë demokratët të jenë bashkë për të përcaktuar bashkërisht rrugën e betejës për rrëzimin një orë më parë të regjimit të Edi Ramës. Zoti Bardhi, po thoni se edhe njerë dua të ndaj me ju mesajin nga mbledhja e kolegjit të kryetarve. Ishte mesaj bashkimi, cili do që në këto 2 muaj i ka fryrë zjarit të përçarjes, demokratët e kanë qarë që nuk është në interesin e Partisë Demokratike dhe në interesin e demokratëve, është vetëm në interesin e ati që është duke bërë. Prandaj dhe
lajmi i mirë sot është që në 18 dhjetor, ora 11 në Pallatin e Kongreseve, zhvillohet Kuvendi Kombëtar I Partisë Demokratike, çdo antar I Kuvendit Kombëtar dhe Demokratë do të kenë mundësi për të folur, për dialoguar dhe për të bërë bashkë në të vetmin mision që kemi, rrëzimin një orë më parë të regjimit të Edi Ramës. Do të bardhë, ju të thashtë që kam 5 dhejmë që ka shpaqë probleme, ku shanë 5 dhejmë që ka probleme? Besoj ishte evidente, ishin 5 kryetarët e degëve që dolën në deklaratën tuaj për shtyp, pra kryetari I degës Partisë Demokratike Vlorë, dega kryetari I Partisë Demokratike Devollë, kryetari I Partisë Demokratike Fushkruj, kryetari I Partisë Demokratike Paskuqan dhe kryetari I degës 1 në Tiranë. Pra këto të 5 kryetarët kanë shfaqur një shqetësim të tyre lidhur me Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike, janë dëgjuar me shumë respekt, edhe pse ishin pakicë e pakicës në mbledhje, janë respektuar, mendimi I tyre është dëgjuar me shumë vëmendje, janë sqaruar për çdo çështje që kanë kërkuar sqarim, sikundër detyra e çdo demokrati që është në Partinë Demokratike për të shërbyer I interesit demokratëve dhe nëpërmjet kësaj I interesit të Shqipërisë është të sqaroj të gjithë antarët e Partisë Demokratike për çdo çështje apo pikpyetje që mund të kemi mbi çështje të ndryshme.